Këtë hënë të një korikut, ndali së shkruar i pena e artë e letrave shqipe, dhe më gjërë, ajo e fenomenit kadare, që i dha identitet të letrave shqipe dhe emancipoi letërsin botrore. Pena u ndal, por uragani kadare, pjesë e mira bibliotekave e milionave librarive kudo në botë e në shumë gjuhë, nuk do të resht kur së dhoni mesaje nga vendi i vogël me emri Shqipëri, që pati fatin t'i jap letërsisë botërore krimtari brillante nga një gjirokastrit që mori i përmasat e kolosit në letërsi. Lajmi i ikjes nga jeta e Kadares 88 vjeç ishte më i trish se kudo në qytetin e Gurt, qytet që e lindi dhe e rriti, në qytetin që jashtoi famën, artin e jetën. Lajmi i trishtueshëm, madje shumë i pikëllueshëm. Kadaret dhe familja humbën sot njeriun e tyre të dashur. Shqipëria dhe kombi shqiptar humbi mendimtarin, humbi majën më të lartë të referimit të mendimit filozofik, kombëtar, patriotik, adhëtar. Letërsia shqipe, letërsia e Europës, letërsia e botës, humbën një nga majmalet më të larta, një nga fenomenet letrare, të cilat do duhet kohë, ndoshta 500 vite, për të ardhur përsëri. Ismail Kadare ishte pa dyshim fenomeni letrar që e bëri të njohur jo vetëm letërsinë shqipe, po bëri gjuhën shqipe, bëri Shqipërin, bëri kombin shqiptar. I detyrohemi përgjithsisht. Lajmi për vdekjen e gjenive ka qenë gjithmonë i pabesueshëm. Ata lindin për të ndryshuar shoqëritë dhe kohërat, lindin për të tjetërsuar në panteonin e filozofisë dhe mendimit njerëzor. E Kadareja, atje do të jetë të rjetën. Gjirokastritët që punuan e jetuan me të, sot janë buzë dridhur e me lotë në sy, për atë që i dha gjithçka qytetit. Është një gjë që nuk e besonim se do vinte asnjëherë këtë dhimbje, që për gjithë shqiptarët, gjithë kombi shqiptarë nuk e besonte, po jeta ka rregullat e veta. Ismail Kadareja është një intelektuali më i madh shqiptar, mendimtari dhe talenti më i madh, jo vetëm talenti më i madh, mendimtari më i madh, për të cilën Shqipëria ka punuar për ta lindur 100 vjet, një shekull të ri. Gjirokastra aq më shumë unë trenohet me të, nuk mund të thuash dot asgjë për veprën e tij, aq më shumë në ditën e sotme. Po është një gjë që vepra e tij do çmohet edhe më shumë akoma dhe vlera e tij do kuptohet edhe më shumë pasi kësë ti. Ai ka lënë një monument, ka lënë historinë letrare të Shqipërisë, të rishkruar historinë e Shqipërisë të rishkruar në letërsia, çuditërisht në një kohë të vështirë dhe të pabesueshme siç ishte koha e diktaturës dhe me një art të shkëlqyer. Bashkëmoshatar të Kadares, sot risjellin në vëmendje fëmirinë e Sokaqeve e kronikës në Gur, sjellin kujtimet për familjen Kadare dhe pinjollin e saj më të shquar, Ismailin, që i foli botës në gjuhën e qytetit, plot jetë, mistere e boma. Ismaili ishte një nga njerëzit më të shquar të vendit tonë, që ka dhe një kontribut më të shquar jo vetëm në kulturën, po dhe në njohjen e vendit tonë jashtë në botën e qytetëruar. Unë kam pasur një lidhje familjare se kam qenë gjiton me Kadarejt dhe kam njohur babane Ismailit e vetë Ismailin e Shahinin e dhe ruaj kujtimet më të mira për ta, por në veçantim me Ismailin kam pasur një lidhje të veçantë. Për mua sot është një nga ditët më të hidhura dhe ndjej një dhimbje dhe një shqetësim. Ikja sot e këtij njeriu e këtij shkrimtari të madh është një humbje madhe për Shqipëri, po dhe për Gjirokastër. Por ai është një gjeni dhe ne kishim mendimin se i kishte kaluar kufit e njerëzores dhe nuk kishte vdekje për të. Megjithatë, dialektika e jetës është e tillë dhe dhimbja pa dyshim e familjes dhe ne miqve të tij që e kemi njohur është e madhe. Por ngushëllohemi se na ka lënë shumë vepra, na ka bërë të njohur në mbar botën dhe shikojnë për ditë aty para shpjesime, kalojnë dhjetra turistë dhe shkojnë
tek shtëpia e Kadares. Ku është kjo shtëpi? Dhe një fakt që ka bërë të njohur Kadarea, Gjirokastrën, vendlindjen e tij, vendlindjen dhe vendbanimin ton. Unë me Kadaren janë njohur në vitet 60, kur isha në nxënës. 69 mbarova gjimnazin Osim Xhaneli dhe si të gjithë ndroja për studimet e larta. Por ai sistemi famshëm nxori një ligj. Kush ka marrë një të drejtë studimi nga familja, nuk lejohet të marrë të dytë. Përpjekje u bën. Ne ishim 13 veta që mbetëm atë vit. Shkova në Tiranë dhe me Kadaren që kishim mik të familjes, jo vetëm, shkuam në ministri. Takoi ministri, tha, është e pamundur, i tha ministri, më tha, mëra shpatua, më tha, odhise, mos më mërzit. Vitin tjetër, do të zgjedhësh degën që do. Desha inxhinier elektrike, atë të qëtë dëshirë. Dhe erdi vitin tjetër, mësus, me gjatë shkolla për mësusi. Mbarova studimet dhe më quan në Mirdit. Kujtimi tjetër, në Mirdit mblodha shumë fakte për gjakmarjen, diskutoja herë pasere vjeja në Tiranë dhe diskutoja me Ismailin, i të kohë, oh, kjo është një fakt shumë interesant dhe të da marun. Mere, shrizoja. Unë, dhe shkolla një roman dhe Vija e Verdhë me ngjarjet në Marsi me gjakmarjen, me gjithë shka, dhe shumë interesant, më tha, du ta recenzoj unë, dhe e mori, bëri recenzën, por prisha e sistemit e la, pa ishte në proces të botimi, mbeti. Me Ismailin të kam mjaftë të kujtime edhe për, sistemi, për festivalet folklorike. Për shembull, në festival në 83-shit, Ismailin, së bashku me Elenën, i këshin saktua për të fjetur në Tepelen. Të fesht në Tepelen? Jo, kemi shtëpi. Dhe fjeti dy net, së bashku me Elenën, në shtëpin tonë. Maja ime kështë të qëndisur një qilim me dorë, shumë du, a, i tha Elena, kjo është një vepër e mrekullueshme me arti. Vite më vonë, kur në erdi në Gjirokastër Ismaili, unë isha në gjimnazi, dhe dorëm tek balkoni i gjimnazi. Po, më tha, ku është qatia e shtëpisë, në, se më bante mëndë shtëpin e vjetër që atëre, ah, i tha, që kemi konstruktuar, kemi bërë, i tha, po qilimi, tha, qilimi e kemi akoma edhe si reliket familje se ruaj, dhe të shumëta janë ato kujtime, mbresat, të shumëta janë veprat që në hapin horizonte dhe hymë në botë të reja, në horizonte të reja dhe gjithë shka në shpalos një Gjirokastër, atë ashtu si që e njohim ne dhe si që ne ka dhënë mjeshtërisht Ismaili në veprat e tij. Unë për këtë kam e një studim vendindja në veprën e Kadares, duke nisur që në poezi, me kinemane vjetër e tjera, dhe deri tek proza e tij. Një shprehje ngushëllimi familjes dhe gjithë njerëzve të afër. Kadareja sot nuk ka për masa as kuadrate. Ai është i përbotshëm, sepse diti i tij flas botës me gjuhën e artit, tolerancës, mirëkuptimit dhe respektit për njeriu dhe vlerat e tij. Vlera këto që edhe akademikët Gjirokastrit po i transmetojnë në breza duke ja kultivuar veprën e tij. Është një ditë e trishtë, familja humbi familjarin, por letërsia shqipe humbi një nga kolosët e saj. Me krimtarinë e tij arriti të bëjë të njohur letërsinë shqipe në arenën ndërkombëtare. Ka lënë një krimtari të pasur, të bukur, jo vetëm për të rritur, por dhe për fëmijët, për letërsinë për fëmijë. Shkrimtarët kanë një fat të bukur, edhe pse largohen nga kjo jetë, jetojnë gjatë, jetojnë falë krimtarisë që ata kanë lënë në duart e lexuesit. I tillë do të mbetet edhe Ismail Kadare në mendjet e shqiptarëve. Vdekja Ismail Kadares ka pikëlluar çdo shqiptar që lexoi qoftë një strofa, një varg, një skica roman të tij.
Sot bota e letrave humbi më të madhërishmin e saj. Por jo vetëm shqiptarët. Sot Parisi, Viena, Roma, Londra, Washingtoni e kudo ku ka njerëz që lexuan veprën e tij, përmallen për këtë gjeni që erdhi nga një vend i vogël e nga një gjuhë e vjetër, por e panjohur, e që u ngul thellë në memorien e tyre. Nga supet si ta heq këtë barë, ku ta hedh këtë pesh, si. Me të, s'mund të zbres atje poshtë, por as lartë do të celë kurse si.